Me gjithate, ju bëjnë thirje gazetarve. Çdo lajm, çdo njoftim, çdo informacion, që siguroni, për cilëjani qyretarit digital, që t'ja u për cilë shqiptarve dhe botës, me një online, ko reale, nuk ka gjë në botë që do na pengoj ne. I bëj gjithashtu të qartë Edi Rams, se je një kalpsir e pa kalur dhe i gjdor nga terrorizimi gazetarve. Të garantoj se nuk ka pushtet në bot, nuk ka skap dhe gjukata në bot, që do të mbrojnë ty nga krimet e shëmtura që ke kryer. Jo, Edi Rama, jo. Me Gonigalin Burg, ti do kesh fatin e ti. Se nuk ka shqiptar. Nuk ka shqiptar që mund të pranoj që ai që ka marrë licencë nafte dhe 225.000 euro nga ti të burgoset 3 vjetë kurse ti të qeverisësh. Jo, Edi Rama, ti ke korruptuar atë, je bashkë korruptor, meriton fatin e ti dhe shqiptarë do t'a japin atë. Sot, të mbron Dumani, Kraja dhe grupi strukturuar kriminal në skapin e partis, por nesër i sigur t'jesh se çdo qindar që ke përvetsue nga ato qindra milion euro për djegësat që nuk ekzistojnë, për djegësin e Tiranës në vjetën e shekullit, se çdo qindar që ke përvetsuar me sterilizimin që i rritë çmimin 83 herë, se çdo qindar që ke fituar me 10-15 fishimin e çmimit të rrugve, se çdo bigjoz që polot me portën e Durrësit, do të rëndojnë ty gjerë në fund të jetës tënde. Unë e di, se për gjitha këto ti, do bësh gjithçka të qëndrosh mbi karrigën e krimit, të mbrosh pushtetin e krimit, por di gjithashtu se në gjithë shekujt, në gjitha kohërat, kur sovrani ka vendos, nuk ka satrap që s'ka kaluë nga karrigja e krimit, në shtyllën e turpit, në karrigën e drejtësisë. Të dashur miq, vazhdon kudo jehona e 20 shkurtit. Në të katër anë të vendit, vezullon madhështore fitoria që na pret. Ndaj dhe, letë vazhdojmë ne betejnë pa këthim. Letë vazhdojmë ne betejnë
e mos bindjes civile. Le të vazhdojmë ne rrugën e shpresës, rrugën e besimit, gjerën fitore në plot, rikëthim në votës lirë, beteja për votën e lirë, është beteja më shenjtë e njeriu të lirë, është beteja, është kryet beteja e ti për ditët njërzorë, për të ardhmën e ti dhe të vendit. Rofshiu, Rof Shqipria, fitore!